problematika kryesore që hasi me gjithë klientët është se duan rezultat tani. Kjo është e pamujtën, sepse trupi don kohë. Ashtu se i kanë marrë ato kile, ashtu duhet edhe të heqin ato kile, avash avash. Por edhe të vendos masë muskular, nuk është ashtu thjesht sa mendohet. Don shumë kohë. 5. Fort. 6. 7. Hec. Vis pak. Nga persona që stërvis, femrat sigurisht kërkojnë që më kërkojnë më shumë të dojnë rritje në pjesës zhvitheve. Hec, se ke dorën tjetër? Te dyja, uli te dyja, uli te dyja. Pa mu. Nërsa me ishkojt, e di që duket pak absurde, por dojnë pjesën lartë. Muskujt e supeve, muskujt e shpinës, gjoksin dhe këmpt i servisin shumë pak.